الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله قال جل في علا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ثم أما بعد لزرتن درشم فلندريمة تقويمة الله سبحانه وتعالى أتفلندرويم dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falë kërkojmë. Dërgoj përshëndetjet tona mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. E falenderojmë Allahun subhanahu wa taala për çdo mirësi të cilën na ka dhëruar, nga se mirësitë e Allahut azza wa jalla janë të shumta. Thot Allahu azza wa jalla: وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. Dhe o ju njerëz, nëse të dëshironi të enumëroni mirësitë e Allahut subhanahu wa ta'ala, la tuhsuha, ato nuk numërohen nga se janë të shumta. Dhe Allah azza wa jalla në surën Ahzab: يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا. Duke i porositur muslimanët që t'i kenë frikë Allahun subhanahu wa ta'ala. Pra thëtë Allah zë vë gjellë, o ju besimtar, keni frikë Allahun subhanahu wa ta'ala, dhe thua një fjallë të drejta, fjallë të sinqerta, mos gënjeni, juslih lakum a'malakum, me këtë Allahun subhanahu wa ta'ala, wa përmison gjendjen e jua, wa jaghfir lakum dhunubakum, dhe me këtë Allah subhanahu wa ta'ala u ashlin gjënohet të cilat ju i keni vepruar. O men yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Ndërsa ai i cili e pason Allahun subhanahu wa ta'ala dhe të dërguarin e tij sallallahu alaihi wasallam, vetëm se ka arritur një fitore të madhe, vetëm se ka arritur një shpërblim të madh, dhe po ashtu Allah azza wa jalla ka thënë në surën Ali Imran: Kul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Dhe thuaj o Muhammed sallallahu alaihi wasallam gjithë njerëzve, se nëse pretendoni se e doni Allahun subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni yuhibbukum Allah, atëherë pasoni Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, në atë mënyrë Allah azza wa jalla do t'ju dojë juve, wa yaghfir lakum dhunubakum, dhe do t'u afal juve gjënohat të cilët ju i keni vepruar. Dhe zërë të ndershëm, do t'i thojmë disa fjalë të shkurtra rreth vlerës së kohës apo rëndësisë së kohës. Porosia në fillim të cilën e porosis vetën time, pastaj edhe juve vëllezër të ndershëm, është se harxhuarja e kohës na drejton neve ka varri. Harxhuarja e kohës, shkuarja e kohës, na drejton neve me takimin me Allahun subhanahu wa ta'ala. Thot një poezi arabe, vëllezër të ndershëm: Ya man bi dunyahu inshaghal, o i ti i cili je preokupu me këtë dunjo, i cili je hutu me këtë dunjo, wa gharruhu tulul amal, dhe nuk i kthesh Allahun subhanahu wa ta'ala, nuk prezenton xhamit Allahut azza wa jall, nuk e fal namazin, nuk e agjeron muajin e shenjtë Ramazan, duke shpresuar shumë në jetë të gjatë. Wal al-mautu yati baghta, ndërsa vdekja thotë të vijë pa pritmas, kur ti nuk e din fare, nga se secili njeri do t'i vijë vdekja, mirë po asnjë rob nuk e din momentin se kur do t'ja dorëzon shpirtin Allahu subhanahu wa ta'ala. Wal qabru sunduqu al-amal, dërsa varri, thot kjo poezi arabe, është sandiku apo ai vend ku në të vihen veprat, ashtu sikur se ka thënë edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për besimtarin, kur futet në varr, yati al-Qur'an,
vjen Kur'ani te koka e ti dhe ndërmjetëson për të. Vjen edhe agjërimi të cilin ka agjëruar në të ditë të nxehta, e ka agjëruar i muajin Ramazan dhe ndërmjetëson për atë rob. Vëllezër të ndershëm, njerëzit ja dinë vlerën ushqimit dhe pijes, veçanërisht në këtë ditë të agjërimit. Mirë po, nuk e dinë se nimeti më i madh, mirësia më e madhe të cilën Allahu subhanahu wa ta'ala ja ka dhuruar njerëzve, pa dyshim është koha. Ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, wasakhkhara lakum ash-shamsa wal-qamara da'ibayn, dhe Allahu subhanahu wa ta'ala për njerëzit i nështroj edhe djelit dhe hënën, pra ata ecin në atë felekun e tyre. Wasakhkhara lakum al-layla wan-nahar, dhe po ashtu Allah azza wa jall e ju ka nështruar njerëzve natën dhe ditën. Wa ataakum min kulli ma sa'altumuh, dhe se Allah azza wa jall ju ka dhuruar çdo pyetje që ju e keni kërkuar nga ana Allah subhanahu wa ta'ala, çdo gjë që keni kërkuar nga Allah azza wa jall, Allah subhanahu wa ta'ala u ka dhuruar juve. Pra Allah zërë të ndershëm, Allahu azza wa jall në pas ka dhuruar natën dhe ditën për me i bo ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala, për ta përmendur Allahun azza wa jall, për ta lexuar fjalën e Allahu subhanahu wa ta'ala, pra për të vepruar vepra të mira. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura, fa Allahu subhanahu wa ta'ala, sa Allahu azza wa jall andrishon ndron natën në ditë dhe ditën në natë, limen arada e jetë dheker, për atë person, për atë musliman e cili dëshiron me përkujtue, dëshiron me i përkujtue dhe me i meditue argumentet Allahum subhanahu wa ta'ala, au arada shukura, ose dëshiron me falenderuar Allahum subhanahu wa ta'ala. Allah azza wa jall dëshiron dhe dënë robrit kur e falenderojnë Allah subhanahu wa ta'ala. Dhatë Allah azza wa jall për Nuhin alayhi salam, innehu kana abdan shakura, me të vërtetë ka qenë për robrëve falenderues, ka qenë për atyre të cilët e ka falenderuar Allah subhanahu wa ta'ala. Ndërisa komentatorët e Kuranit lazer të ndërshëm në një koment kanë thënë për këtë ajet se Nuhi alayhi salam në gjdo herë kur ka ngërën buk, gjdo shuajtje të ti ka thonë elhamdulillah, pastaj ka hongër për sëri, ka thonë elhamdulillah, dhe në këtë mënyrë ka marrë këtë epitet, në këtë mënyrë ka quajtur Allahu subhanahu wa ta'ala, innehu kana abdan shakura, pra ka qenë robër falenderuës, i cili ka falenderuar Allahu subhanahu wa ta'ala. Po ashtu ka qenë edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur zgjohen dhe falej namaznate, ndërisa duhet ti thoshte se bollu fale mu, nga se zgjatë namazin e ti shumë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, derisa edhe këmbët e ti ju ajshin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë pejgamberi alaihi salam i tha, afala akunu abdan shakura, o Aisha, a mos të jem robër falënderues, a mos të falenderoj Allahun subhanahu wa ta'ala, i cili më ka ngritur në këtë pozit, i cili më ka bërë khatëm në nëbijin, vula pejgamberve dhe udhëzues për njerëzit, me të cilin Allahun subhanahu wa ta'ala i ka larguar, apo i ka nxjerrur njerëzit prej errësirës në dritë dhe prej kufrit në iman, në mënyrë që në ditën e gjykimit kur të dalin robrit me fituar xhenetin Allahu subhanahu wa ta'ala dhe më largu nga zjarri i xhehenamit. Lazer të ndershëm, Allahu subhanahu wa ta'ala është betuar edhe në kohën. Ka thënë wal 'asr, pasha kohën, innal insana lafi khusr, me të vërtet njeriu është në një humbje të qartë. Gjithë njerëzit janë në një humbje të qartë. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, për vetëm atyre të cilët kanë besuar Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe pas të besimi, kur kanë thënë se amanna, besuam Allahun subhanahu wa ta'ala, nuk kanë betur imani tyre vetëm në gjuhë, mirë po imani i ka shtyër me vepru vepra të mira.
Imani i kanë nxitur ata më çu me fal namazin. Imani i tyre i kanë nxitur ata që të agjërojnë muajin e Ramazanit e kështu me radhë. Pra Allah subhanahu wa ta'ala me njëftan se gjithë njerëzit janë në humbër, në humbje. Illa alladhina amanu wa amilu salihat. Për vetëm ata të cilët e kanë besuar Allah subhanahu wa ta'ala, e pastaj ky besim i ka shtyr ata të veprojnë vepra të mira. Wa tawasaw bil haq, dhe ju kanë përmbajtur të vërtetës. Wa tawasaw bis sabr, dhe janë përmbajtur me durim. Kam qenë për atyre të cilët kanë bërë sabër në ibadetin dhe Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra Allah subhanahu wa ta'ala dhe zërë të ndërshëm betohet në kohën. Dhe Allah azze ve gjell ka të drejt me u betu në qëfar dën a i gjellë gjelalu, në krijesat e ti. Dhe Allah azze ve gjell betohet në krijesat e ti në mënyrë që ta të regoj vlerën e ati sendin e të cilën betohet Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndërsa robi, ndërsa ne musliman dhe zërë të ndërshëm, nuk në lejohet të betohemi në krijesa, nuk në lejohet të betohemi në tjetër kënë pas Allahu subhanahu wa ta'ala. Sikur se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men halefe bi ghajri lillahi faqad ashrak, a i cili betohet në tjetër sen pas Allahu subhanahu wa ta'ala, vetëm se ka bërë shirkë Allahu ta'ala zëve gjellë. Dhe se Allah subhanahu wa ta'ala nuk e falë shirkun vetëm se kur pëndohet robi. Atër dhe zërë të ndërshëm, kemi dëgjuar shumë shpesh njerëzit betohen, pasha ujin, pasha bukun, pasha e vladin, që të gjitha këtë dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam janë shirk dhe nuk guxon muslimani, nuk guxon besimtari me u betu në to. Nërsa, kur vjen qështa me u betue, let betohet dhe let thot, pasha Allahum subhanahu wa ta'ala. Pasaj dhe zërë të ndërshëm, Allahum azze ve gjell u betua edhe në agimin, dhe tha, wal fajr, pasha agimin, pasha sabahun, wal lejalin ashr, dhe pasha dhe netët e fundit, wal watr, dhe pasha qiftën dhe pegën, thot Allahum subhanahu wa ta'ala. Dhe po ashtu Allahum azze ve gjell, është betuar o dhuha, pasha paraditën, o lejli i dhe se gjë, dhe pasha natën e cila kalon, ma o dhaqë rëbbu ke o ma kala, Allahu subhanahu wa ta'ala, nuk të ka harruar tyje, dhe asë nuk të përbuzë Allahu azze ve gjell. Ma nësi e rabbuna, thotë Allahu azze ve gjell, në një jetër, ajet tjetër, se Allahu subhanahu wa ta'ala nuk i harran, nuk i harron veprat të cilat robrit i veprojnë. Mirë po, kiramen katibin, janë dy melajket Allahu subhanahu wa ta'ala, të cilat i regjistrojnë veprat e tona, i regjistrojnë veprat të cilat ne i veprojnë, qofshin ata të mira apo të këqija. Andalusim Allahu subhanahu wa ta'ala na bëj për atyre të cilat shtojnë veprat të mira, veçanërisht në këtë muaj. Veçanërisht në këtë muaj kur vëllezër të ndershëm, shejtanët janë në pranga, janë të lidhur, dhe besimtari ka mundësi me shtu vepra të mira, ka mundësi dhe ka rrugën më të lehtësuar me shtu ibadetin dhe Allahu subhanahu wa ta'ala. Vëllezër të ndershëm, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në thanë një hadith, la tazula qadami ibn Adam yawm al-qiyamati 'inda rabbih. Tha pejgamberi a.s. se nuk do të lëvizën këmbët e robit në ditën e gjikimit kër do të delë para Allahu subhanahu wa ta'ala. Hatta jus elvan khams, deri sa të pyetet për 5 gjëra, ose në një rivajt tjetër, deri sa të pyetet për 4 gjëra. Gjëja parë për të cilën do të pyetet robin e njëftën pejgamberi a.s. dhe tha, an umrihi fima afna, për jetën e ti se si e kaluar, s'ku e ka kaluar jetën e ti, wa an shababihi fima eblah, dhe për rinin e ti, ku e ka harxuar atë rini, wa an malihi min ejna iktesedeh, wa fima enfaqah, dhe për pasurin e ti dhe zërë të ndërshëm, në të pyjtë gjithë të cilë prej neve, se ku e ka fituar, a ka fituar me halal, dhe pastaj ku e ka harxuar, a ka harxuar aty ku është i kënaqur Allahu subhanahu wa ta'ala, apo e ka harxuar atë pasuri ku është i hidhruar Allahu azza wa jall. Wa an 'ilmihi fima 'amil, dhe do të pyetet njeriu
për atë të cilën e ka ditur, për diturin e ti të cilën ka pasur, qëfar ka vepruar me atë dituri. Pra Allah subhanahu wa ta'ala, e nëftëm të dërguarin Allah sallallahu alaihi wasallam këtë hadith dhe zëtë ndërshëm, se robi pas ka më upit për dy qështje të cilat pas kanë lidhje me kohën. E para, qështje kënë përgjësi, do të pyetet njeriu për jetën e ti, përgjësi për jetën për ka kaluar, dhe e dyta ishte për rininë e ti, e cila vëllezër të ndershëm, prap ka të bëjnë me kohën, nga se rinia kalon shpejt, pra do të pyetet njeriu për rininë, nga se kjo fazë e rinisë vëllezër të ndershëm, është për robi është i fortë, ka mundësi me shtu i badete më shumë, ka mundësi me shtu veprat të cilët e knaqin Allahun subhanahu wa ta'ala. Ndërsa, pejgamberi alayhi salam, në një hadith tjetër, tha Allahu të ndershëm, ni'metan, dy nimete, dy mirësit Allahun subhanahu wa ta'ala, maghbunun fihima kathiru minan nas. Dy nimete nuk i shfrytëzojnë njerëzit fare, janë të humbur njerëzit dy nimete, as-sihhatu wal firaq, tha i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, kur t'jen njeriu në kohën e lirë dhe kur t'jen njeriu i shëndosh. Këto dy mirësi, shumica e njerëzve të pejgamberi alayhi salam u kalojnë dhe u shkojnë, mirë po nuk dinë të shfrytëzojnë ato. Më gëbunë vëllezër të ndershëm, edhe dita e kiametit, e cila ka shumë emra vëllezër të ndershëm, njëri prej atyre emrave është Yawmut Taghabun, aja ditë që njerëzit e kanë harxhuar apo nuk ja kanë dhënë hapun si duhet asaj dite. Nda e ndalusim Allah subhanahu wa ta'ala, nda bëj për atyre të cilët e shfrytëzojnë kohën, ku Allah subhanahu wa ta'ala është i kënaqër, dhe lusim Allah në zëvëgjel, që të nda bëj për atyre të cilët e shfrytëzojnë kohën, mos nga kalaj koha këtë, veçanërisht në këtë ditë të bekuara, veçanërisht në këtë ditë kur xheneti i Allahu subhanahu wa taala është i hapur dhe dyert e zjarrit janë të mbyllura. Wa aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu li kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim.